vajza edhe... Para se prezentu nanas partnerin, tim kaluan shumë vite dhe me thënë të edukoj, dhe unë t'jem në paqe me vetë vetën dhe me identitetin tim. Mm-hmm. Dhe me thënë, kur partneri e në jetën time, kjo rrug ishte tepër e pastër mes nënës time dhe disa antarë të familjes time. Mm-hmm. Dhe me thënë, ata momentin që u takuam, nëna gjithmonë, nëna dhe baba gjithmonë kanë dhe një vlerë të madhe edukatës. Dhe ai si mjek, kur u prezentua nënës, dhe me thënë ata kishin një muhabet shumë të mirë. Më bëjt qefi.